Kryeministri Nikola Gruevski ka thënë se VMRO DPMNE-ja është e përqendruar në zgjedhjet presidenciale, megjithatë duke marrë parasysh deklaratat e krerëve të BDI-s, do të vlerësojë dhe mbi zgjedhjet e panakoshme parlamentare. Mund të them se deri tani kemi qenë të përqendruar në zgjedhjet presidenciale dhe jo në çështjen që ka të bëjë me zgjedhjet parlamentare. Megjithatë deklaratat që i dhanë zyrtarët e BDI-s ditëve të fundit hodhën një dritë të re ndaj zhvillimeve të cilat pasojnë edhe në këtë me vëmendje po e ndjekim dhe po realizojmë, ka theksuar Gruevski. Në BDI ditë më parë kanë thënë se nuk do të presin gjatë përgjigje nga VMRO DPMNE-ja për kandidatin konsensual. Qëndrimi i BDI-s është se nuk hasim në mirëkuptim për kandidatin konsensual, do shqyrtohen seriozisht të gjithë opsionet e tjera, duke mos përjashtuar edhe zgjedhjet e parakoshme, ka thënë në BDI-n Ahmetit.